Perëndinë ndriçues, paraqet thesarët e Ramazanit. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلندريمت ذعدريمت إتاكوين بتم الله جل شان فتم أتى فلندرويم ذا فتم بريتين ديم كركوين بأتشا دمشيرا تي تشوك متدرغوار نتي محمد صلى الله عليه وسلم shok të ti dhe mbi gjitha ta që ndjekin rrugën e ti derë në ditën e fundit. Vlezër të nderuar dhe motra të nderuar, muaj i Ramazanit është muaj i Kur'anit, sepse Zoti Gjellëshanuhu në këtë muaj e zbriti Kur'anin, librin e shenjtë, si që ka thënë Zoti Gjellëshanuhu në Kur'an, shahru Ramazan e ledhi unzile fihi l'Kur'an, Muaj i Ramazanit është muaj në të cilin zbriti Kur'ani. Po ashtu ka thënë Zoti Gjellëshan, Inna anzalnahu fi lejlatil qadr, ne e zbritëm atë në natën e kadrit. Prandaj, ajetet e parët të cilat të zbritën pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam ishin iqra bismi rabbika alladhi khalaq, lezo me emrin e Zotit tënë i cilit krijoi ty. Kështu që me zbritjen e Kur'anit, ju zbriti muslimanve urdri për të kërkuar dije, ju zbriti muslimanve urdri për të ndërgjësu dhe për të marë dijen në çdo lloj anët, në çdo lloj aspektit. Ska dyshim se ky libër i Zotit Gjellëshan është libër qellor të cilin Zotit Gjellëshan u ka garantu në Kur'an se do të mbrojnë atë libër të panë në mshushëm deri në ditën e gjykimit. Siç ka thënë vetë Zoti Gjellëshanuhu në Kur'an, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Me të vërtet, ne e kemi zbrit këtë Kur'anin dhe ne jemi ato që e mbrojmë atë. Prandaj, kush e merr këtë libër, e lexon këtë libër, e zbaton këtë libër, Zoti Gjellëshanuhu do t'i japin atij sukses. Zoti Gjellëshanuhu do t'a nderojnë atë. Kështu ndodhi edhe me Mekasit, të cilët kur erdi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishin ndër njerëzit më të ulë dhe me zbatimin e Kur'anit, me zbatimin e fjalës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i ngriti Zoti Gjellëshanuhu ato njerëz dhe ne i përmendim sot e ndoshta do të përmenden deri në ditën e kiametit. Kush e lexon librin e Zotit Gjellëshanuhu, s'ka dyshim se shpërblehet prej Zotit Gjellëshanuhu. Kush e lexon librin e Zotit Gjellëshan, s'ka dyshim se shpërblehet prej Zotit Gjellëshan. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana, wal hasanatu bi 'ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harf, wala mun harf wa mimun harf." Fatra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush lexon një shkronjë prej librit të Zotit Gjellëshan, ai merr me të 10 shpërblime. Dhe nuk them ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se alif lam mim është një shkronjë, por se alifi është një shkronjë, lami është një shkronjë dhe mimi është një shkronjë. Kush e lexon një xhuz prej Kur'anit, sa shpërblime merr? Kush lexon gjysmën e Kur'anit, sa shpërblime merr? E kush e ban khatme e mbyll krejt Kur'anin, sa shpërblime merr? Prandaj leximi i Kur'anit është mirësi të cilën Zoti Gjellëshanuhu e ka lënë atë në mesin e njerëzve. Ndënjet e Kur'anit janë ndënjet të cilat i ka begatu Zoti Gjellëshanuhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka të regu e ka thënë: Ma gjelese qaumun fi bejtin min bujutillah, jetluna kitab Allahi au jetedalasunahu fi ma bejnahum, illa nazalet alaihimu sekina, wa gashjet humur rahme, wa haffet humul melaike, wa dhekera humullahu fi men inda. Nuk ulet një popull, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në një shpi prej shpive të Zotit Gjellëshan, për të lezu librin e Zotit Gjellëshan, ose për të mësuat në mesin e tune, përveç se mbi to zbret qëtsia.
Po ashtu zbret mbi to mshira Zotit Gjellëshan, i rrëthojnë ato me lajket dhe i përmend Zotit Gjellëshan mu të kato që i do. Muaj i Ramazanit realisht është muaj i Kur'anit, sepse Kur'ani do t'jetë për atë njeri i cili e ledzon dhe e zbaton atë ndërmjetësues në ditën e gjykimit. Sikur se ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thënë, inna siyam wal qur'an yashfa'ani lil 'abdi yawm al qiyam. Me të vërtet agjërimi dhe Kur'ani ndërmjetësojnë, do të ndërmjetësojnë për robin në ditën e gjykimit. Thot agjërimi, o Zot, unë ja kam ndalu këti njëri ushqimin dhe pijen, pra ndaj, o Zot, më banë mund ndërmjetësus të këtej për të, dhe thot Kur'ani, o Zot, unë ja kam ndalu këti rob zhumin natën, duke lexu Kur'an, duke falë namaz me Kur'an, pra ndaj, o Zot, më banë mund ndërmjetësus për këtë njëri. Ska dushim se njerëzit e dijes i kanë dhënë një rëndësi shumë të madhe Kur'anit, me qënë se Kur'ani është burimi kryesor prej të cilit merët feja e Zotit Gjellëshan bëla ilaha gajro. Kur'ani është burimi kryesor prej të cilit merët feja e Zotit Gjellëshan bëla ilaha gajro. Prandaj muslimani e merë Kur'anin dhe e lexon atë, muslimani e merë Kur'anin dhe e ban atë norm edukative të vetën, pra mundohet që kretë jetë ati, të jetë e ndërtu me mizë batimin e urnave të Kur'anit. Gruja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiallahu anha, është pyt, si ka qënë morali pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe Aisha radiallahu anha është përgjigj, ka në khulukul Kur'an, ka kënë morali pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Kur'anit. Që do më thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka zbatu ato urdhra të cilat e ka urdhnu Kur'ani libri i Zotit Gjellëshanu dhe është ndalu për ato në ndalesave të cilat e ka ndalu Kur'ani pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ska dyshim se nëse njeriu merret me mësimin e Kur'anit, merët në mësimin e librit të Zotit Gjellëshan, a i dhe të bëhet prej njerëzve më të mirë. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, khairukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Ma i mirë prej jush ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është ai njeri i cili mëson Kur'an dhe ju mëson ato të tjera. Prandaj dietarët e mëparshëm gjatë muajit të Ramazanit i kanë dhënë leximit të Kur'anit një rëndësi shumë të madhe. Sa që transmitohet nga Imam Maliku Allahu e mëshiroft, se në muajin e Ramazanit i ka ndalu kret mësimet që ka pas, pra ka pas mësime në hadith, ka pas mësime në fiqh, ka pas edhe mësime të tjera, mirë po i ka ndalu Imam Maliku Allahu e mëshiroft gjitha mësimet që ka pas, dhe ka thanë, ky është muaji i Kur'anit. Transmitohet se Imam Shafiu Allahu e mëshiroft e ka bën Kur'anin khatme gjatë muajit të Ramazan të rrëth 60 herë për afërsisht. Kjo të regon se të partë tanë i kanë dhanë leximit të Kur'anit një rëndësi shumë të madhe gjatë muajit të Ramazanit. Me qënë se Zotë Gjellëshanu e ka zbrit këtë libër në këtë muaj. Dhe me qënë se Zotë Gjellëshanu gjatë ti muaji i shumë fishon shpërblimet e robit. Prandaj, se cili prej nesh, me qënë se këmë muaj është muaj i Kur'anit, duhet të ketë parasysh leximin e Kur'anit. Duhet që të mos neglizhoj as pak porse të mblel vetën e ti, ti lexojnë ajetet e Kur'anit dhe ti meditojnë ato, sepse Zotë Gjellëshan e ka zbrit këtë liber që nuk ka dushim në të, si që ka thanë në fillimin e surës Bekala, Alif Lam Mim, dhali kel kitabu la ghaybe fihi hudan lil muttaqin. Alif Lam Mim, kjo është libri në të cilin nuk ka dyshim, ullëzim për të devotshëm. Elusim Allah në Gjellëshan që ta bojnë këtë muaj realisht për ne muajin e Kur'anit. Elusim Allah në Gjellëshan me la ilaha gajru që ne të jena për jatune që eshtojmë leximin e Kur'anit gjatë ti muaj dhe nuk e harrojmë librin e Zotit Gjellëshanu as gjatë 11 muaj o të tjerë. Sepse kush e praktikon veten me këtë libër, s'ka dyshim se do të gjejnë rahati
në gjendjen e tij shpirtërore, por se edhe do të marrë shpërblime të mëdha prej krijuesit të tij. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.